Mbrëmjen e ndihshme e ftuar në Top Arena ishte Monika Lubonja, e cila u pyet gjëra gjatë rreth shumë temave. Një ndërto ishte se cilin do të zgjidhte mes Romeos dhe Donaldit. Në fakt Monika ndau shumë ditë me Donaldin brenda Big Brother VIP 1, por edhe Romeo rrëfeu diçka që e lidh. Monika nuk nguroi të tregoj se ajo zgjedh dashurinë e parë Donaldin, por edhe Romeo ka diçka për t'i thënë, pasi ishte i pari që ka krijuar një tekst muzike për të. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.